Kush është Leka? Kush është Leka i vërtet? Koha do ta tregojë vet. Fenomeni i Facebookut Lek Plepi në bashkëpunim me shtëpinë diskografike Superstar Records prezantojnë albumin Kush është Leka? Aty do të gjeni Fatin ta sjell jeta. Si gjithmonë kom histori, si në kurbet edhe në Shqipni, qysh i vogël po shku n'mërgim, Kur isha në Dukagjin. Facebook. Historia sa ka fillu, ndoshta ju ka befasu. Kush është Leka i vërtet, koha do ta tregojë vet. Sytë e tu. Moj e mirë synin si rrush, synin Bukuroshja ime. Bab e djalë. Dhe djalë sot bashkë nojmë kangën për të shkume nëpër targë. Historia e vërtetë. Me thanë drejtën të gjithë e dini, jam Lek Plepi nga Dukagjini. Si gjithmonë në Dukagjin, ku qoftë bekue vendi im. Kush është Leka? Tashmë në tregun muzikor, ekskluzivisht nga Superstar Records. Kush është Leka?